Fëmijët me aftësi të kufizuara në ambientet e institutit të nxënësve të verbër Ramazan Kabashi jetojnë në kushte skandaloze. Shqiptaria.com ka publikuar foto nga fjetina e fëmijëve ku mungojnë krevatet dhe dyshekët janë të vendosur në dysheme, të ngjeshur njëri pas tjetrit si në kampe azilantësh. Një inspektim i kryer nga Inspektoriati Shtetëror i Arsimit ka zbuluar se nxënësit që janë në kujdestari të ky institucion qëndrojnë në kushte jo të mira dhe se ka mungesa në mësimdhënie dhe shërbime të tjera. Veç shkeljeve në aspektin e administrimit të financave dhe punës së këtij institucioni, Shqiptaria.com zotron disa fotografi ku duket qartë që nxënësit e verbër jetojnë në kushte skandaloze në këtë shkollë, e cila her pas here ka thithur mjaft fonde, por sërish situata lë për të dëshiruar. Në një situatë të pakëndshme janë edhe ambientet e vjetëruara të kuzhinës së këtij institucioni, ku mungon higjiena. Inspektoriati Shtetëror i Arsimit ka gjetur shkelje të shumta në Institutin Ramazan Kabashi edhe në regjistrat për mësimdhënien, të cilët kanë qenë të paplotësuar për një kohë të gjatë, ndërsa mësuesit janë paguar edhe për ditët kur nuk kanë qenë në punë dhe s'kanë dhënë mësim. Sipas Inspektoriatit Shtetëror të Arsimit, mësuesit që janë kapur me shkelje dhe që pritet të ndërmerren masa administrative janë Taulant Sheme dhe zvënës drejtori i shkollës Emiliano Lule. Kontrollit nuk i ka shpëtuar as drejtori i shkollës në prag pensionit Xhemal Xhafa, ku sipas inspektoriatit neglizhenca e tij për punën dhe kontrollin e varësve ka qenë theksuar. Inspektoriati ka evidentuar se drejtori i institutit ka lejuar pagesën e plot të mësuesit Taulant Sheme, edhe atëherë kur ky i fundit nuk ka qenë në punë. Pas përfundimit të plot dhe analizimit të shkeljeve, Inspektoriati Shtetëror i Arsimit do të rekomandoj mas administrative për zvënës drejtorin e shkollës Emiliano Lule dhe mësuesin Taulant Sheme.